rikthyer, do flasim sërish për Kosovën dhe kam kënaqësinë të kem politologun Arsim Sinanin në lidhje Skype. Zoti Sinani, kënaqësinë të kem në emision. Mirëmbrëma. Po ashtu kam dhe Dritan Goxhajn, ekspert i çështjeve sigurisë, ish lutëtar i UÇK-s. Zoti Goxhaj, kënaqësinë të kem dhe ju në emision. Mirëmbrëma. Atëherë, me lentën dhe Dritan, por isim me profesor Sinanin, por do të fillimisht një koment, profesor, lidhur me deklaratat dhe kundër deklaratat. Më herët i Visa Daçi që akuzoi ministrin Olta Gjaç ka për mbështetjen që ajo po i jep Albin Kurtit për të vijuar, le të themi, presioni dhe trysnin ndaj serve në veri të Kosovë, ndërkohë që me njëherë pati dhe një reagim nga ana e ministrës të jashtme Olta Gjashka. Dritan, bërnis për ty me që t'je një më mirë dhe situatën dhe të kemi më avrë, nuk e di si pektu reagime dhe kundër reagime. Shiko, unë e kam thënë prej fillimit edhe një herë tjetër që kemi folur në studion tuaj, e kam thënë që gjitha kjo është një lojë, cilën po e përdorin palët për nevoja tyre politike. Tash në Serbia do të fusin në këtë lojë politike edhe Shqipërinë, pra duke akuzuar Shqipërinë se po mbështet Kosovën, ose edhe në rast se Shqipëria në këtë rast duke mbështet Kosovën, pra janë gjëra që mund ndodhin, por serbët duan patjetër që ta zgjerojnë lojën dhe të fusin edhe Shqipërinë në lojë, dhe prandaj po bëjnë tilla deklarata të pa arsyeshme dhe të palidhe, po edhe deklaratat e Prishtinës, në këtë rast siç ishte deklarata e Kurtit, e cila thotë për shkak që i vë afat Kforit, edhe kjo është një lloj deklarate e papranueshme dhe e paarsyeshme, për arsye se këtu jemi në limitet e ignorancës, limitet e papërgjeshmërisë dhe limitet e mos mirënjohjes. Për arsye, pse them limitet e ignorancës? Për arsye se Kfori është ai i cili ka kaluar një pjesë të kompetencave të tij te policia e Kosovës, pra në rast se kërcënohet Kfori. Që në rast se nuk e bën, do ta bëjmë neve, atëherë kjo është e pakuptueshme që ti thuash dikujt që të ka kaluar kompetencat, për arsye se policia e Kosovës është krijuar përpara se të shpallë pavarësia e Kosovës, pra e ka krijuar Kfori për të kaluar një pjesë të kompetencave të tij, se Kfori në fillim me marrëveshje të Rambujes ka pasur kompetenca për sigurinë dhe për ruajtjen e rendit të qetësisë Kosovë. Tashmë Kfori ka kaluar rendin e ruajtjen e qetësisë Kosovë policisë Kosovës. Nërsa për çështjet e sigurisë të Kosovës është Kfori. Dhe ti thuash atij që të ka kaluar kompetencat, që shiko posyret i do ndryj una, atëre kjo është çmenduri. Është totalisht një ignorancë totale, për arsye se ai që ti ka dhënë kompetencat ai ti merr prapë. Po kuptoj. Dhe Kfori është aktualisht ushtria e Kosovës, është ajo që e ruan shtetin e Kosovës, është ajo që a bën të mundur Kurtit dhe qeverisë Kurtit që të qëndrojë në këtë qeveri dhe të mbajë këtë Kosovë që është aktualisht sot. Dhe të kërcënosh mbrojtësin tënd, kjo është e papranueshme. Pra është e papërgjeshme dhe është mos mirënjohëse, për arsye se kur themi Kforit, kemi thënë NATO. Kurse për deklaratat e sërbëve unë asnjë i marr parasysh, për arsye se ata duan ta zgjerojnë situatën, të fusin edhe Shqipërinë në këtë konflikt, që të bëhet sa më madhe konflikti dhe ata ta zgjasin sa më shumë për interesat e tyre politike, që t'ia shfaqin popullatës serbe që ja është edhe Shqipëria dhe Kosova, pra këta po luftojnë kundër nesh, ne jemi kundër tyre. Nuk kanë në gjithë re, ne kemi qenë gjithnjë kundër serbe, ata janë kundër nesh. Nuk kemi pasur me ta, nuk duam të kemi me ta dhe s'duam t'ia dim për ta. Patëshim. Okej, okay, profesor Sinani, fakt ju ishe një analize Dritan Goxhajt, ekspert i sigurisë së thash, por dhe ish luftëtar i UÇK-s. Si e shihni ju këtë që përmendi Dritan Goxhajt, faktin, deklaratat e Serbisë, përgjigje e Tiranës, por dhe ultimatumi që i vuri Kurti Kforit? Po, lajmi mirë është se ere Leskovac Kaskarës në Tirana nuk po vjen, dhe Tirana po i kthehet, do të thotë, doktrinës shqiptare, që mendoj se është shumë e rëndësishme. Një humbje kohë të madhe ne kemi bërë në projektin e dështuar Open Balkan, që Tirana pa një koordinim të brendshëm Shqipëri për mendimin tim është i papranueshëm. Sa i përket tash këtyne qitë qatëve, apo të themi shashkave mes Tiranës dhe Beogradit, mendoj se nuk janë fort nevojshme. Mendoj se Tirana do duhet pozicionin e vetë të rishikoj të projekti Open Balkan, për shkak se derisa është në rend dite Kosova dhe derisa nuk kemi një marveshje me Serbin, Shqipëria do duhet ishë ma e kujdeshme dhe t'jaruj shpinën Kosovës, që mendoj se është edhe mendimi opinionit publik në Tiranë. Por në anën tjetër kemi pas disa lëvizje jo të hishme, do të thotë, për të thënë. Zonja Gjaçka është në pozicionin e saj të duhur. Mendoj se Shqipëria si antare e NATO-s ka dhe obligime edhe në Kosovë, dhe mendoj se në kuadër të këtyre obligimeve
është mirë që të ngritet vëmendja, pastaj vjen edhe obligimi kombëtar që ka ndaj shqiptarëve me të përkujtoj që kushtetuta e Republikës Shqipërisë ka një nen i cili thotë në momentin që shqiptarët rrezikohen në hapësirat shqiptare, Shqipëria do t'i mbrojë dhe besoj se zënja Gjaçkës ky nerv i ka punuar edhe qeverisë Shqipërisë që mendoj se është mirë. Por nëse më lejoni ne kemi disa zhvillime të momentit të fundit, po, që mendoj se janë me interesa, kemi takimin e Vučićit me sërbët. Me sërbët me listën sërbska, apo jo? Po me sërbët, me ata të cilët e i kontrolon, dhe të të dhe cilët të heri përdoren, i nëzirën prej qeverije, i qonë veri, i se di qka bo, edhe besoj se për aty dhe të kemi ne një, dhe të kemi një reakcion për shkak se mendoj se në tavolinë nuk ishte rastishme deklarata e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe BE-s, po shkojmë drejt një çtensionimi mendoj të situatës dhe shpresoj që shumë shpejt do të kemi veprime. Çfarë nuk kuptoni me veprime? Lajmi i fundit që vjen nga ky mentalitet, do të thotë lexova te mediat e Kosovës tani që Vučići u ka thënë sërbëve që barikadat duhet të rrihiqen, për shkak se patriotin e tyre i cili tani kaloi në burg shtëpiak dhe në Serbi festohet si një lloj fitore, do të thotë ky ka qenë si duket pak a shumë kushti për të shtensionu situatën goxha të vështirë në veri. Por të presim, besoj edhe gjatë këtij emisionit mund të kemi rezultate apo të kemi zhvillime të momenteve të fundit dhe të mund të diskutojmë për këto problematika. Kuptoj goxha, nuk e di një koment lidhur me këto lajme të fundit, pra Vučić ka deklaruar që duhet të rihiqen sepse Dejan Pantić, ai që u arrestua, u lirua tashmë dhe e përfundoi misionin. Shiko. Duhet parë, nuk më shqetësojnë as pak takimet që bën, mua nuk më shqetësojnë as pak takimet që bën futi me Vučić me bandat kriminale të tij në veri të Serbisë. Për arsye se ata njëherë lozin rolin e bandës, njëherë lozin rolin e politikanëve, njëherë rolin e deputetëve. Pra ato janë thjesht banda në kontroll të Vučićit, kanë qenë, janë dhe do të jenë. Asgjë më shumë. Pra ajo nuk më shqetëson për të lloj bandash kriminale. Ajo çka më shqetëson është që një antar i këtyre bandave, pra një rrugaç, një polic që për arsye gjeopolitike u fut në policinë e Kosovës, pra jo për arsye se kishte diçka të aftësie, të përdoret dhe të bëhet një person, të bëhet një diçka e madhe, pra një gjë e vogël, e marrim dhe e bëjmë një gjë të madhe dhe merremi duke e bërë këtë person si diçka një vlerë të madhe. Pra dhe Rusia, ajo, më falni, Serbia ka rënë aq poshtë sa merret me vlerën, sa merret me vlerën e një alabaku, e një rrugaçi dhe mbi vlerën e këtij rrugaçi ajo lëviz barikadat, pra kërkon GSB, por unë mendoj që është kërcënimi i hapur i KFOR-it, i cili u bë dje dhe kërcënimi i hapur i NATO-s i cili e bëri pardje ndaj Serbisë që të mos bëj asnjë gabim të ofrojë ushtrinë në kufirin e Kosovës dhe kërcënimi i komandantit KFOR-it dje në intervistën e tij në radio televizion 21 i cili bëri të qartë i kërkoi palvetha që të heqin dorë nga retorikat dhe t'i lënë KFOR-it kohën e duhur për të zgjidhur këtë çështje. Dhe unë mendoj që KFOR-i ka hyrë dhe po e zgjidh këtë çështje, pra ka hyrë NATO. Dhe edhe serbët e kanë marrë mesazhin, por këtë mesazh do ta marrë edhe qeveria e Kosovës. Pra ne duhet ta lëmë KFOR-in të bisedojë dhe të mos shqetësojmë për bandat kriminale që i kontrollon Vučići. Sa kohë Vučići të jetë në pushtet në Serbi, këto banda ai do t'i kontrollojë për arsye se i duhen për të mbajtur pushtetin e tij në Serbi, asgjë më shumë. Nuk ka as pik interesi për serbët të jetojnë në Kosovë, por ka vetëm interesin e tij politik. Dhe ne të mos bëhemi pjesë e lojës së interesit të tij politik, por ta abandonojmë atë, ta injorojmë atë dhe bandat e tij kriminale. Profesor Sinani, jeni dakord me këtë çfarë tha Gojë, por duhet ta lëmë një anë çfarë bën Vučić me bandat, duhet fokusohemi, por edhe Kosova duhet marrë mësime që mos ta shty KFOR-in, mos vendos ultimatum me KFOR-it. Është vështirë ti ta kundërshtosh një ushtarak i cili ka luftuar për lirinë e Kosovës. Dhe që kuptohet që i pajtohem, por ajo që mendoj se ne duhet të luajmë në këtë lojën e madhe të shahut të cilin jemi duke lozur me sërbët, Vučići po përpiqet do të thotë që të fitoj kohë dhe të ikë asaj që e pretë. Do të thotë muaj i mjaltit të ti ka përfundu dhe tani ati duhen në ngjarje të tilla që mos të shkohet në një marrëveshje e cila do të kishë për bazë
njohje me Kosovës dhe një njohje, dhe thëtë, në mesë Kosovës dhe Serbisë për të regullu këto marrëdhënie. Tu kemi edhe planin Franco-Gjermani, cili e qënë drejtë kësaj, prandaj Vučićit i duhen në sërbët e Kosovës për t'i përdorur, apo si të themi, për t'i sakrifikuar për interesat e ti geopolitike dhe për të përfitu Serbia sa më tepër. Ajo çfarë unë mund të them, zotit Goxhaj t'i replikoj, zotit Goxhaj parashtrojt një pytje retorike, a do të mbrojmë Mitrovica? Dhe a jemi që Mitrovica tjetë një qyteti bashkuar? Unë zotit Goxhaj po e deklaroj publikisht nëse ka nevoj, ne do të mbrojmë Mitrovica. Edhe unë si intelektual do t'jem aty pavarësi se nuk kam dhe të thëtë formimin adekuat për të luftu, po mendoj se ne nuk kemi hapsirë dhe kohë edhe nuk kemi Serbisë për t'i dhuru asë një centimetr tokës të cilën ju e keni fitu dhe të thëtë dhe e keni luftu për atë. Kështu që mos u merakos se në këtë linjë jemi bashkë, ne mund të diskutojmë për gjithë shka, po Kosova është e jonë dhe ne nuk heqim dorë nga asë një plombe vendit tonë. Goxhaj? Unë këtë pyetjen tuaj retorike nuk e kuptoj, megjithasë po e bëj që nuk bëhet llaf për të dhënë territor të Kosovës, nuk bëhet llaf për të lëshuar territor të Kosovës, nuk bëhet llaf për të mbrojtur Kosovën. Pra nuk jemi në ato faza që Kosova rrezikohet me luftë nga Serbia për arsye se Serbisë nuk do të e para nuk do ja mbante dhe e dyta nuk i intereson të hapi luftë Kosovës në të rast sepse ka hapur luftë NATO-s. Pra as që bëhet llaf që mund të bëhet kjo fjalë. Ajo çka bëhet kryesore është që qeveria e Kosovës duhet të ndërgjegjësohet dhe të ndërmarrë hapat e saj drejt qytetarëve të saj, të marrë hapat e duhura drejt tyre bandave kriminale, pra të mos i pranoj më këto banda kriminale që drejtohen nga Serbia. Okay, si mund të ndalohen këto, sepse unë kisha pak më parë general Kadri Kastratin, i cili ja vuri fajin, në thonjë, ja thëmë, pa përgjeshmëri, le themi fakti që Kosova nuk e ka shtrirë influencën e saj në këto zona, KFOR-i nuk e ka bërë detyrën siç duhet për ndaluar këto banda. Pra, të gjithë ka pasur faj. Kosova nuk ka mundur të ashtrijë influencën e saj që pas luftës. Pra, me mbarimin e luftës në Kosovë, i është kërkuar shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës në atë kohë, i cili ishte më mbas edhe ministër më pra, i u kërkuar që forcat e UÇK-s të kalonin me njëherë, ma tha një hibrid të vendosin në veri të Kosovës, pra të vendosin edhe në Mitrovicë të veriut, por shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës në atë kohë kundërshtoi vendosjen e forcave, pra Agim Çeku, i cili ishte shefi i shtabit të përgjithshëm, kundërshtoi vendosjen e forcave të UÇK-s në veri në Mitrovicën e Veriut dhe në pjesën veriore të Kosovës. Dhe ju la kohë 2 ditë forcave franceze për të vendosur atje dhe pas që vendosën forcat franceze të KFOR-it atje, ata nuk lanë askënd që të vendosen më nga pala shqiptare atje. Dhe nuk kur them, pra ne nuk mund të themi gjithë KFOR-i, ne mund të themi që forcat francezët kryesisht të vendosur në Mitrovicë të Veriut, edhe në pjesën atje, kanë luajtur një rol totalisht negativ në favor të Serbisë, që ajo zonë të mos mbente asnjëherë në kontrollin e Kosovës, edhe kur ka qenë qeveria e përkohshme, edhe më pas kur ka qenë uniku, edhe kur u bë shteti i Kosovës. Pra, nuk mund ta përfshijmë gjithë KFOR-in, por duhet t'i ndajmë gjërat. Janë forcat franceze, ato që e kanë sjellë të situatë të tillë, për interesat e tyre, për interesat francezë, për interesa kashi serbe. Pra, jo gjithë KFOR-i dhe jo NATO. Okay, profesor Sidane, dalim pak tek, nuk di pse gjithmonë kur flitet për KFOR-in dhe Francën, gjithmonë është ky reagimi për shkak saj, në fakt që shpjegoi dhe Goxhaj që ndaluan ushtarë francezë ndaluan UÇK-n ose dhe Kosovën të shtrinte le të themi veprimin e saj dhe në veritë Kosovës. Mos ndoshta plani franko-gjerman është një kërkim ndjese që Franca po bën për atë çka ka bërë gabim këtu e disa vite më parë. Ne duhet një diçka të themi se Franca tradicionalisht ka qenë mike e Serbisë. Por deri në momentin kur dhe thëtë Franca ka bo lëvizjen e vete dhe ka ndryshu, por të ndryshësh një politik dhe thëtë e cila ka qenë dhe thëtë tradicionale është pak vështirë. Ajo që thëtë zoti Goxhaj unë pajtohem, dhe thëtë në 99-shën ne kemi francezët erdhen me një tapi dhe i vendosën gjembat dhe ndajtën Mitrovicën. Kjo është një fakt që nuk mund të mohohet. Por letë presim në këtë lojë të gjatë e cila do tjetë e lodhshme, të shohim se çfarë do të ndodhë. Unë më ishtë qetsuar
jam në këtë drejtim për shkak se francezët nuk kanë ku të ikin amerikanëve edhe anglezëve në këtë drejtim, po edhe gjermanëve. Dhe këtu ne jemi në përparësi, po unë më tepër i friksohem dyshes Lajçak Borel. Dhe i friksohem një gjoje shumë që mendoj se është interesante dhe duhet të analizohet sjellja jo evropiane e Lajçakut, i cili përfaqëson, do të thotë, është i caktuar në një detyrë, e cila detyrë do duhet shkonte drejt një zgjidhjeje të çështjes së Kosovës dhe njohjes së Kosovës, do të thotë, nga Serbia, ndërsa veprimet e tij në atë diplomacinë të cilën ne nuk e shohim publik, ai ka bërë veprime të cilat janë të dëmshme dhe është frikësuese për mu qëndrimi i tij në tavolinë se çfarë luan ai, dhe mendoj se Evropa do të duhet me kujdes të shmangë Lajçakun dhe Borelin si dy elemente të cilat janë në favor të Serbisë dhe janë pengus të këtyre negociatave për shkak se vinë nga dy shtete të cilat kanë në qëndrime do të thotë dhe nuk e njohin Kosovën. Dhe tani në këto linja unë këtu shqetësohem dhe mendoj se duhet të ndiqet me kujdes qëndrimi i tyre për shkak se mendoj se mund të jetë dëmshme dhe të marim do një autogol. Prandaj them se ky Lajçaku shumë dinak më duket në veprimet e tij dhe mendoj se duhet të jemi të vëmendshëm për shkak se ne nuk duhet të friksohemi bisedimeve me Serbinë. Serbia nuk ka ku ik bisedimeve. Mund të ajo do të thotë boje këto lojrat të cilat i bën në veri të Kosovës, por në negociata ato do të kenë negociata të vështira me ne. Por Evropa do të duhej urgjentisht do të thotë Lajçakun dhe Borelin, do të thotë ti shmang apo një farë mënyre ti çojnë detyra të reja dhe të vendosë personalitetet të cilat janë kredibile dhe të cilat të përfaqësojnë politikat e bashkimit evropian, për shkak se kur keni dy persona nga Spanja dhe nga Slovakia, shtetet të cilat kanë probleme të brendshme dhe nuk e njohin Kosovën, ne nuk mund shkojmë para në këto bisedime. Gurren, në fakt, ndani një mendime, profesor Sinani, lidhur me këto dy personalitete, dy personazhe, të cilat her pas here janë kritikuar, pa dyshim edhe nga Prishtina zyrtare, por nga gjithë shqiptarët lidhur me qëndrimet e tyre. Pra duhet largohen këta në mënyrë që të kemi një qasje më gjithëpërfshirëse se nga Bashkimi Evropian? Shiko, përgjigjen e kësaj pyetje dha profesori kur tha që ironia më e madhe e gjithë këtyre bisedimeve është në krye këtyre bisedimeve janë vendosur dy persona nga dy shtete të cilat nuk e njohin Kosovën. Pra çfarë mund presësh në politikën e këtyre dy personave kur shtetet e tyre respektive që i kanë zgjedhur këta në Kuvendin Evropian nuk e njohin Kosovën? Pra që këtu skeça diskuton më, ka mbaruar. Prandaj edhe unë them, jo vetëm që duhen hequr këta, por unë them që Kosova duhet që ta kalojë këtë bisedë direkt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe direkt me Këshillin e Sigurimit dhe as pak më me Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian me mosveprimin e tij, me tërheqjen e tij zvarrazi, na e solli deri në këtë pikë që jemi tashti në këto probleme që kemi me Serbinë. Në rast se kjo punë do të kishte hyrë direkt Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose direkt Këshilli i Sigurimit, pra kjo do të sillte një zgjidhje, për arsye se në fund gjithçka çfarë bëhet do të përfundojë në Këshillin e Sigurimit që të votohet që Kosova të jetë anëtare e OKB-s. Pra, kur neve duhet të shkojmë direkt atje, pse mos shkojmë direkt në këtë dhe të rriqemi zvarr nëpër Evropë? Evropa vetëm po na hakon dhe nuk ka për të na bërë asnjë zgjidhje. Dhe sidomos pas shpalljes së vendimit të gjykatës ndërkombëtare që e njeh pavarësinë e Kosovës, atëherë neve duhet t'i kërkojmë direkt Këshillit të Sigurimit dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës direkt që të hyjnë në këto bisedime dhe të udhëhiqen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jo më nga Evropa. Evropa nuk ka ç'a bën më në këtë punë. Profesor Sinani, në fakt SBA BE është gjithmonë kjo dilema dhe me gojë unë jam me gojë në të pikë që duhet i lihet në dorë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por nga ana tjetër nuk mund ta anashkalojmë në Bashkimin Evropian sepse si ne si Kosova aty synojmë të aderojmë në të ardhmen. Pra si mund të gjendë këtë zgjidhje? I dashur zoti Gojaj, veç të përkujtoj se Amerika ishte ajo që me planin Marshall këto evropianët i rrimë këmbi pas dy luftrave botërore. Kështu që edhe pas politikave të bashkimit evropian ne duhet të themi se fshihen në durët e gjata dhe ideologjia e qeverisjes apo e mentalitetit amerikan. Ajo çfarë për neve nuk na konvenon, do thotë, për mendimin tim është se brenda BE-s ne kemi disa shtete
të cilët shtetet do thot ka problem, kanë probleme me Kosovën. Dhe në një farë mënyre do thot mundohen që problemet e tyre të brendshme të hudhin të ne, që për mendimin tim janë qëndrime jo anti-europiane, po janë kundër ideologjisë monesë apo ideologjisë e evropianëve të cilët e kanë gritë Evropën si një vend hapur. Dhe ne duhet të themi se ne jemi pjesë e Evropës. Unë këtë linjë pajtohem me qëndrimin e Tiranës dhe me nervozën që është paraqit, por shihni te kjo pjesë e kësaj lojës të madhe që ndodhen aty, mendoj se vetë vizita e Escobarit përfaqësuesit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do t'i shohim shumë shpejt rezultatet edhe në veri të Mitrovicës për mendimin tim, edhe mendoj se edhe me evropianët aty, Amerika e din cilët i ka partnerët e vetë fort aty në Evropë dhe me cilët do t'loze. Kështu që mendoj se jemi në regull, po problemin unë e shoh pak edhe te ne, në mes neshë. Te kjo pjesë shoh do të thot një mendoj se më tepër do të duheshte të kemi një lloj bashkëpunimi dhe një mbështetje për njëri tjetrin për të faktorizuar si faktor në Ballkanin Perëndimor, dhe unë jam për atë që thuhet tregu unik shqiptar, ku do të thotë Shqipëria dhe portet tona si në Vlorë dhe në Durrës apo në Shëngjinë të vendoseshin do të thotë në funksion të shqiptarëve për të zhvilluar Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Lugina e Preshevës aty ku jetojnë shqiptarët. Mendoj se do ligje më e fortë do të thotë për atë që ndodhen, se Serbia do të mbajë një treg të madh dhe Shqipëria këtu duhet kundërpërgjigjet, mendoj të shtrijë influencën e vetë. Sa më e fortë Shqipëria, aq më pak probleme do të kemi edhe ne këndej. Patyshim, dhe në fund Goxha, shkurtimisht, kur mendon, nëse mund të bëjmë parashikim që mund largohen këto barrikada? Shiko, unë nuk mund them se kur mund largojmë barrikadat, për arsye se tashmë ajo është një proces. Ne ta dinim atë, patyshim do ishim këto kanë dhe unë besoj që shumë shpejt fori do të largojë ato barrikadat dhe do kemi rezultatet e duhura nga të gjitha palët që të arrijmë në Delo. Por jam dakord me atë thotë profesori që Shqipëria do të bëjë më shumë, pasi deri më sot Shqipëria nuk ka bërë asgjë. Shqipëria është antare e Këshillit të Sigurimit aktualisht, permanente. Dhe Shqipëria duhet ta kishte ngritur me kohë që në momentin që mori këtë detyrë në Këshillin e Sigurimit ndryshimin e rezolutës 1244, për arsye se kësaj rezolutë i ka kaluar koha që në momentin që gjykata ndërkombëtare e njofti shpallën e pavarësisë të Kosovës. Dhe Shqipëria duhet të ecë në këtë drejtim. Në rast se Shqipëria nuk ecë, nuk i ka dhënë asnjë lloj ndihme Kosovës, vetëm e ka goditur nga mbrapa. Pra deklaratat që bën Gjaçka sot, që mund bëj Rama nesër, që kanë bërë deri dje, ato janë vetëm për konsumim politik të brendshëm të tyre për treguar se këta janë gjoja patriot. Por realiteti nuk është. Patriotizmi tregohet atje ku ti ke mundësi të bësh gjën më të madhe, dhe gjëja më e madhe do të bërë në Këshillin e Sigurimit. Shqipëria duhet të kërkojë patjetër një takim, një mbledhje për ndryshimin e rezolutës 1244. Ndryshimi i rezolutës 1244 do të sillte çdo lloj, do të zgjidhte problemet të mëdha në Kosovë dhe nuk do të kishim as këto probleme që i kemi sot. Okay, Ritan Goxha, shumë faleminderit. Isha kënaqësi të kisha në emision. Profesor Sinani, faleminderit dhe ty, por bashkë do të qëndrojmë, duhet shkojmë në përpjekje shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish me profesor Sinanin. Do flasim edhe për Dejan Pantic, personazhin i cili u kthye në simbol barrikadave. Qeveria e Kosovës kritikoi ashpër, por ka zërin nga opozita që hedhin hije dyshimi që pas këtij lirimi fshihet një marrëveshje e qeverisë Kurti.